Numri grave të prekura nga kanceri I gjirit është I lartë në qarkun e Shkodrës. Në 6 muajt e fundit, nga 723 kontrole me mamografi, 79 janë diagnostikuar me këtë sëmundje. Thënë ndryshe, 1 në 9 gratë depistuara rezulton me kancer gjiri. Është shifër e lartë, na bën të reflektojmë. Është një thirrje për gratë që të mos hezitojnë për të ekzaminuar. Tha Suida Kuka, drejtore kujdesit shëndetësor në Shkodër. Është një shifër relativisht e madhe, është një shifër që na bën të reflektojmë më tepër dhe është një thirrje dhe akoma më shumë për gratë që mos të hezitojnë dhe mos të avonojnë këtë ekzaminim. Muaj tetori çdo viti është periudha e sensibilizimit por edhe kontrollit për kancerin e gjirit të gratë. Ndaj drejtoresha e kujdesit shëndetësor në Shkodër bën apel për kontrolle të vazhdueshme, sidomos për gratë e moshës 45 vjeç e lartë. Moshat që kanë dalë me pozitivitetin në më të lartë janë 45 dhe lartë. Për sa I përket Shkodrës, ne kemi dy pika, është pranë Spital Rajonal të Shkodrës dhe pranë Poliklinikës së Specialiteteve. Orari është nga dita e hënë të premten nga ora 8 deri në orën 18 dhe ditën ashtu nga ora 8 deri në orën 14. Nga data 12 tetor, në rajonin e Veriut do të ketë edhe mamografi të lëvizshme për depistimin në zonat malore.